Pas shumë vitësh qumshtoria Vita është mbyllur pas vendimit të marrë nga vetë kompania, pas kontrollit të zhvilluar në fabrikën e saj në Istog nga mbi 20 inspektor të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Sipas kompanisë, inspektimi është kryer pa paralajmërim. Pas përfundimit të kontrolleve, inspektorët nuk kanë pranuar të japin asnjë përgjigje për mediat lidhur me arsyeën e aksionit. Zona na tregoni si u duket vendimi për mbyllje, cilat janë rezultatet e këtij inspektimi. Zona na tregoni çfarë ishte ky inspektim. Zonë, cili ishte qëllimi i këtij inspektimi? Jeni inspektorati e tregut apo jo? Po, jemi nga inspektorati shëndetësor i qytetit tregut, ju lutem që pyetje tuaja t'i adresoni me shkrim pranësues për komunikim. Drejtori i përgjithshëm i Vitës, Artan Spahia, ka reaguar ndaj zhvillimeve duke deklaruar se kompania nuk do të dorëzohet. Unë kam kërkuar nga një zoj apo zonjush, e cila nuk ka prezantuar emrin, po si këshilltare, ministri apo diçka tjetër. Edhe ma ka jap këtë vendim. Ky vendim që ministri e ka marrë enkas për ne, enkas për neve, është i nënshkruar sot. Dhe sot ky zbatohet nga shumë njerëz. Në shenjë mbështetje për kompaninë, fermerë të shumë kanë protestuar para fabrikës duke dalë edhe me traktor dhe mjetet të tjera bujqësore, duke paralajmëruar se mbyllja e qumshtorës do të kishte pasoja të mëdha për fermerët vendorë që bashkëpunojnë me Vitën. Ndërkaq Spahia falenderoi fermerët për mbështetjen, duke theksuar se kompania do të vazhdojë të qëndrojë pranë tyre.